Edhe pse kanë afro 30 vite që nuk janë më funksionale, mbetjet e kombinatit metalurgjik në Elbasan vjojnë edhe sot që janë rënoja, të ndotin dhe kontaminojnë tokën dhe bimët. Prej dekadash situata vjon e njëjtë dhe deri më tani nuk është bërë asnjë ndërhyrje së paku për të rehabilituar atë çka ka mbetur nga uzinat e dikurshme. Ekspertët e mjedisit shpjegojnë atë çfarë ndodh aktualisht në këto rënoja dhe ngren alarmin për ndotjen masive. Po edhe ujrat janë këtu që shkojnë në mënyrë domethënë të pakomanduar, nuk trajtohen dhe shkojnë direkt në lumin shkumbin. Kështu që kemi edhe ndotje të ujrave e përpasoj edhe ndotjen e tokave të cilat ujiten me këtë ujë. Për ata të cilët jetojnë këtu, kjo situatë është bërë padurueshme. Do të kishte marrë masa në shtetit, ti pastrote. Edhe plera na herë janë për faqe zezë, janë shumë për tokë. Janë të friksuar se mos nga kontakti i përditshëm me helmet e këtij vendi, pasojat do t'jenë të rënda në shëndet. Jam shumë i shqetësuar se nuk i di se qumshi tani mund të jetë edhe me smundje, me fjalë që kosim, nuk ka si në mal. Se të jetë mal është tjetër kullot, kurse këtu është me helm. Këtu kemi hapë dhe pusat. Zona e metalurgjikut në Elbasan është një ndër zonat më të rrezikshme që prej vitesh vjen të prodhojë ndotje masive, ndërsa ndërhyrja serioze ka munguar gjithmonë.